Zotin Berisha, un pash zonjën, si që i referojnë ju, ambasadoren që ullë dje me zotin Meta, me të cilin ju ullët sot. A ja kërkon këto që ju ja kërkon një ambasadorit publikisht? Më thuj pak ti më kure, qëfar aktiviteti, në qëfar aktiviteti ka qenë me Goni Gali Ilir Meta? Më thuj ambasador. Jo, jo, më thuj, jo, më thuj, unë thash për... Jo, jo, një minut. Një minut, një minut, kujt, po në kur i shpre këtu, a e kupton apo jo? Unë po i shpre ju dhe gjithë shqiptarve, për të mos thanë edhe gjithë botës, kur i thua publikisht. Ska mas gjë këtu për të... Por, unë gjykoj, se transparenca dhe qëndrimi para ligjit një detyrim për cilin do. To kisha për këtë punë. Urdhoni, koalicioni do tjetë një koalicion fitimtar. Ju siguroj, ju a e keni, po, sigurisht, Partia Demokratike drejton koalicionin, tu s'ka diskutim.